E fermerë të paknaqur me kriteret për subvencionimin e grurit kanë protestuar me një numër të madh të traktorëve para Ministrisë së Bujqësisë. Sipas tyre 80% e bujqve do të mbesin pa të drejtë aplikimi dhe kësaj nuk do të fitojnë asgjë nga shteti. Menjëherë ka reaguar Ministria e Bujqësisë duke thënë se respekton të drejtën për protest dhe i trajton me kujdes kërkesat që i adresojnë fermerët. Por kriteret për subvencione për vitin 2021 janë bazuar në ligjet dhe udhëzimet administrative në fuqi. Ato kritere janë diskriminuese, janë zhgënjyese për bujqët e Kosovës. Kemi thirrje, kemi presionet jashtëzakonshme, është shumë e habitshme pse po mundohet dikush me shkel bujqët, pse dikush po mundohet me zhgënjyë bujqët. Pse dikush po munduat, është munduat deri më tani. Shumë bujq e kanë lëshue prodhëtarin bujqësore, pikrisht për shkak të mos perspektives, pikrisht për shkak të kriterave dhe të keq menaxhimit, të shkeljes së drejtave të bujqve për të arrit rezultat me marë subvencione dhe gronde, një numër i madh i bujqve e kanë lëshue Kosovën dhe i kanë lënë